etiketimin e shqiptarëve si kriminal nga ministria e Brendshme në Mbretërinë e Bashkuar vetëm pak ditë më parë, që më pas dafina pasoi edhe me një reagim nga kryeministri Rama, por edhe me një protest. Po, ne për të ndalur gjërësisht kemi të ftuar aktivistin e shoqërisë civile që jeton midis Shqipërisë dhe Anglisë, Zotin Fatos Fico. Kënaqësi të kemi në studio, mirë se erdhat. Mirë se erdhat. Faleminderit. Faleminderit për këtë. Ju sa po keni mbritur në Shqipëri? Po, është e vërtetë. Pra, fundjavën që lan pas të shtunën, ishit dhe ju pjesë e protestës apo jo? Jo, nuk ishta pjesë e protestës sepse isha në udhtim, por nuk është protesta ajo që ndoja të teksoja, nuk janë as shkaqet e emigrimit, që unë doja të flisja, nuk janë as shkaqet e qeveria britanike, por unë doja të thoja është një proces, një klim që është krijuar në Angli nga, atëherë, në Mbretërinë e Bashkuar, më falin që do të përdor dhe termin Angli, sepse në Shqipërinë edhe përdorim Angli në vënd të Mbretërisë të, në vënd të Mbretërisë Bashkuar, pra është ajo klima që është krijuar kundrejt shqiptarve. Për fat keq, është krijuar një klim shumë e keqe ndaj shqiptarve. Më njëherë mbas këtyre deklaratave apo edhe më përpara shqiptarët ishin disi si delje e zezë? Për të thënë drejtën, kjo ka qenë me kohë, ka qenë edhe shqiptarët janë përdorur si delje e zezë ose si koka turku edhe gjatë kohës, edhe gjatë periudhës së Brexitit, pra janë përdorur për pikrisht për të bërë për propagandën e partive që veçanërisht atyre që kanë qenë pro-Brexitit. Por, unë duhet të theksoj faktin që është një problemi madhë që nuk delë, dhe më thënë, edhe në protest nuk doli, nuk delë për fatë keqë, me sa shikon, edhe nga ato që janë aktiv, kemi shumë pak njerës aktiv, pro, dhe më thënë, shqiptarve në mediat sociale, ose edhe në mass media, ju e përmëndet pak kryeministrin, pra kryeministri shqiptar ka qenë nga persona që ka qenë aktiv. Madje dje, nëse nuk gaboj, ose më mirë ditën e shtunë, nëse nuk gaboj, ka pasur një intervistë tek gazeta The Times. Nga Anglia ka qenë Alistair Campbell, që njihet si një këshilltar i kryeministrit, njihet si pjesë e grupit të Tony Blair. Që se do të ngelimi tek personajet nga Mbretëria e Bashkuar, është një... Ishte edhe Princi Lega, i cili ka dhe... Ishte edhe Princi Lega, po. Një intervjist ishte edhe një zonjë, Alice Taylor, që është një angleze naturalizuar në Shqipëri. Ka qenë dhe një profesore nga Universiteti i Ekonomisë, nga LSE-a, Lea Yupi. Me sa kam parë, këto kanë qenë paka shumë figurat publike dhe të njohura që kanë bërë mbrojtit... Për te figurave publike, në nivel institucional, kemi mbajtur qëndrimin e duhur? Nuk besoj që kemi mbajtur qëndrimin e duhur, pikërisht sepse qëndrimi i duhur për mua në opinionin tim është që shqiptarët janë demonizuar, janë dehumanizuar. Ma, pra, me atë çfarë pasqyrojnë mediat dhe atë çfarë thanë... Çfarë ambasada britanike në Angli? Ambasada shqiptare. Ambasada shqiptare në Angli, po. Nuk kam parë të ketë luajtur ndë një rol. Dhe... Unë nuk ditë ketë luajtur në rol, nuk kam parë ndë një reagim nga ambasada. Me gjithë në këtë rast, reagimi u bëve nga vetë kryeministri, por edhe reagimi kryeministrit, me sa pashën, për mua është një reagimi pjeshëm, sepse nuk konsideron pikërisht faktin, pra dhe nga gjithë të reagimet që unë thash nga këto persona, ato merren në faktin që shqiptarët nuk janë emigrantë, janë emigrantë me arsye, sepse qëndrimi i qeverisë britanike dhe mediave britanike është që shqiptarët nuk kanë arsye të emigrojnë në Britani. Shqiptarët emigrojnë pra për të përfituar nga Anglia ose janë kriminalë. Por i kanë mëshiruar, domethënë kanë ngelur sidomos të kjo fundit që shkojnë për aktivitet kriminal në Angli. Dhe reagimi shqiptar ishte që shqiptarët kanë arsye ekonomike, pra vinë nga varfëria ose nga shkaqe tjera, pra një shkaq. Ne zyrtarisht jemi një vend i sigurt origjine, por nga ana tjetër nuk mund ta etiketohen të gjithë emigrantët. Ne në Gomone kemi parë gra me fëmijë, të cilët tashmë të gjithë u etiketuan si kriminal. Çfarë impakti, çfarë ndikimi po jep në jetën e shqiptarëve në Angli kjo deklaratë? Edhe ndoshta edhe të tjera pasuese me nota raciste. Ky është një ndikim shumë i madh, pra shqiptarët po identifikohen me krimin.
Por arsye që ato i din vet, do më thoni qoftë qeveria britanike, qoftë mediat britanike, pra ne po kalojmë në ato që, do më thoni qoftë se përpara kjo përdoreshme zezakët, do më thoni temi që zezakët në Amerikën identifikohen me krimin. Madje njëri thoshte që nuk ka nevojë të thoni zezakët, po nuk ka nevojë të thoni krimi, po thoni thjesht zezakët. Po kalujem në atoj që nuk ka nevoj të thoni kriminell, po thoni shqiptarë edhe baroj punë. Pra, shqiptarët, kjo ishte pikrisht pra reagimi që... Deklarata e sekretares së brendshme britanike, është edhe një qëndrim i qeverisë britanike, sepse nëse nuk është kjo e fundi, do duhet të kishte marrë një mandat deri tani, apo ka marrë dhe nuk kemi ende në dieni? Shikon, e kanë vështirë të flasë për qeverinë britanike, ose të flasë për qëndrimin e një ministri. Unë duhet të flasë për krimin, për klimën që është krijuar, dhe për reagimin, që ne duhet bëjmë. Profili ministres ishte një si problematik, sepse ajo u detyrua të shkarkoj, më saktë shkarkuan në kohën që Liz Truss ishte kryeministre. Po, është e vërtetë që... Edhe si profil është disi problematik, mbi qëndrimin që ajo që ka me migrantë. Jo, është e vërtetë që ministria e Home Office u shkarkua kur ishte Liz Truss dhe... Një Liz Truss dhe një nga arsyet ishte, do më thënë arsyeja publike ishte që u shkarkua për shkak sepse ajo nuk zbatoj standartit e qeverisë, pra komunikonte me e-mail privat, por arsyeja e vërtet, si pas medjave, ishte që ajo pati një përplasje me pjesën tjetër qeverisë lidur me emigrantet, pra qeveria kishte marrë rekomandime nga ekonomistët, pra nga, që në mënyrë që ekonomia britanike të rritet, ne kemi nevojë për më shumë emigrantë, kemi nevojë më shumë për fuqi punëtore në Britani. Fuqi punëtore e cila bëtë vinë nga jashtë. Dhe kjo, Bravermani kundështoi këtë, pra nuk ishte dhe akord me këtë. Kuptoj edhe një pjesë e partijës konservatore, nuk ishte dhe akord me këtë qëndrim, dhe Bravermani u shkarkua nga trasi. Që është vetëm emigrante në fakt, në Britani? Nuk ka lidhje, nuk besoj se ka lidhje, po... Kjo është një qëndrim, do me thënë, është një qëndrim konstant i Britanisë. Britania nuk është një vënd, nuk është një vënd që shquhet për një klim të themi shumë mikpritëse për emigrantët në përgjithësi. Përgjithësisht, Britania ka pasur probleme me emigrantët, një skandal i madh që është quajtur, është ai Windrush-it, do me thënë, kanë qënë kur Britania ju kërkoj kur kishte nevoj për fuqi punëtore në vitet 60, ose në vitet 50, që përse nuk ga bëjt, kërkoj punëtor nga Karaibet, dhe erdhen me mira dhe me mira punëtor, dhe nuk i mirë pritën, me gjithë se i kërkuan vetë, nuk i mirë pritën, dhe kjo quajt një skandal i madhë. Dhe në Waterloo, për shumë nësot e kësa dita, atë ju kërkuan falje, dhe në Waterloo ka një statuj të tyre të njerëzve që kanë ardhur nga Windrush-i, ku Windrush-i është anija, emri anijës me cilën ato erdhë, ku i kërkojnë falje pra për trajtimin që u bën emigrantëve. Pra, Anglia nuk shquhet për, Britania nuk shquhet për një mikpritje të madhe ndaj emigrantëve, kjo ka ndodhur edhe me Brexitin, ka ndodhur edhe më përpara, por duhet të dallojmë mikpritjen nga shteti ligjor. Anglia është një shtet ligjor, pra në qoftë se ne do të flasim për një shtet ligjor, për një shtetë ku funksionon e drejta, është Britania e Madhe. Kjo është e pa diskutueshme. Me që të thonë, një zyrtari rëndësishëm në një shtetë ligjor nuk bën deklaratat të tjela. Kjo është e vërtet, në më thonë, dhe në Britani të gjithë ato që bëjnë gabime, kur ato e pranojnë gabimin, dhe kur qeveria dhe shoqëria e pranojnë gabimin, shpejt ose vonë një apin dorejqe. Një minister, tani në së fundmi, dha dorejqen për bullizëm. Në Shqipëri është po thuj se e pa imaginueshme që për bullizëm një ministër të japi dorëheqje. Dha dorëheqjen për bullizëm sepse abuzonte me varësit e ti. Thjesht me gjua që i përdorte me varësit dhe shprehje që përdorte. U detyrua të japi dhe shumë kanë në Britani ka shumë e shumë dorëheqje nga qeveria. Pikërisht sepse duhet të pranë, sepse ato e pranojnë, do të thonë dorëheqjen e pranojnë. A ka sinjale që do të shkojmë edhe në dorëheqje apo largim të Braverman? Po nuk ka rëndësi Braverman, sepse Braverman është një pjesë e problemit, është gjithë media, më dhe është pëthuaj që e gjithë media, duke filluar që nga BBC-a, Sky, por si dhe mos media që janë të lidhura me pjesën nacionalistët, të themit
të shoqërisë. Pra kanë qenë në të njëjtën linjë edhe me ministrën. Janë tërësisht kundra, domethënë, dhe që kanë këtë pikpamje ose që i pasionin shqiptarët dhe migrantët në këtë filtr, pra, që janë kriminel ose që po na pushtojnë ose që janë të pa dashuruar ose që po abuzojnë. Cili është problemi, zoti Fico, i shqiptarëve të cilët jetojnë, punojnë në Mbretërinë e Bashkuar? Është pjesë e vogël e emigrantëve ilegal, por një pjesë e mirë jetojnë aty dhe madje kanë edhe drejt vote, sikurse jeni edhe ju që jeni edhe shtetas britanik. Ku është problemi? Ka një mospërfaqësim dinjitos ose masiv? Atëherë, para se të kalojmë këtu, do të thoj që të mos ta humb për rastin, do të thoj që me shqiptarët në Britani kemi një problem. Madje është problem jo i vogël, është një problem madhor, që nuk duhet shmangur edhe ky. Është që shqiptarët në burgje janë gati 1% e gjithë popullsisë shqiptare në Britani. Pra mendohet që shqiptarët në Britani arrit 120.000, shkojnë deri 150.000. 1% 12.000 janë 1200 janë në burgje. Edhe më shumë, merret 1300 ose më shumë janë në burgje. Dhe kjo është, këto janë 1300 në burgje, është një shifër shumë e lartë, është gati 10 herë më e lartë, si sa një, të themi një popullësi tjetër, pra të themi rumunët ose të themi polakët, pra janë 10 herë më shumë. Pra ka një arsye që ne duhet ta shikojmë si shoqëri shqiptare, pra si Shqipëri, ne duhet ta shikojmë, sepse shqiptarët përfundojnë në burgje. Nuk është e lehtë të shkosh në burg në Mbretërinë e Bashkuar, nuk preferojnë të shkojnë në burg sepse ka shpenzime, domethënë çdo vit qëndrimi në burg është një kosto për atë. Pra është nuk është e lehtë të shkosh në burg, edhe po duash të shkosh në burg, domethënë do të kalosh shumë etapa gjyqësore, gjyqtarët nuk janë të korruptuar, gjyqtarët nuk janë shumë të ndikuar nga media, avokatët veprojnë, domethënë me avokat të mirë shumë herë. Domethënë, edhe kur ke fare, kur i thon. Po për tek të gjithave, kjo nuk mund të jetë një justifikim apo argument që. Jo, nuk është pikërisht. Edhe nëse janë 1% do të thotë se kanë zgjedhur, kanë qenë të kriminalizuar që në Shqipëri për të shpëtuar ndjekjes penale, mund të jetë pikërisht ai kontingjenti që ka dashur të largohet nga Shqipëria për të shpëtuar dhe aty ka rënë në rrjetat e policisë dhe më pas organeve të tjera të drejtësisë. Ama pjesa tjetër 99% që jetojnë edhe punojnë atje prej vitesh, kontribuojnë, që kanë fëmijët në shkolla dhe sot po ndihen gjithnjë më shumë nën presion, po bullizohen për shkak të etiketimeve që tashmë vijnë edhe në nivele të larta zyrtare. Pikrisht pra këtë doja të thoj. Tu nuk mund të bëjmë dakord, kjo është e papranueshme. Jo, pikrisht pra këtë doja të thoj që ne duhet të jemi të ndërgjegjshëm, që kemi një pra që ekziston kjo gjë dhe ne duhet të punojmë për këtë, duhet ta shikojmë këtë gjë dhe duhet punojmë për këtë, sepse shqiptarët bien në burgje, unë nuk e di, nuk mund të bëj një analizë në këtë moment për shkaqet sepse ato bien në burgje, megjithatë çdo njeri ka opinionin e vet dhe ka mendimin e vet, por sigurisht kjo nuk shërben që për 1% ose qoftë po edhe sikur 99% ishin, kjo nuk do të thotë që të demonizosh dhe të dehumanizosh pjesën tjetër të shoqërisë, pra pjesën tjetër të popullsisë. Dhe pjesa tjetër si përfaqësohet? Pjesa tjetër përfaqësohet me jetesë normale, domethënë numri i shqiptarëve përpara pak viteve ishte i ulët, ishte relativisht i ulët, por u shtuan shumë pas krizës, domethënë pas krizës ekonomike në Europë. Një pjesë e madhe e shqiptarëve nga Greqia ose Italia kanë ardhur në Mbretërinë e Bashkuar, sidomos shqiptarë nga Greqia, sepse kur ndërsa Mbretëria e Bashkuar ishte pjesë e Komunitetit Evropian, pra ato mund të lëviznin. Dhe tani përfitojnë të drejtën e qëndrimit në Mbretërinë e Bashkuar për shkak të marrëveshjes që kanë ata me Bashkimin Evropian, lidhur me njohjen e qëndrimit e rezidencës midis shtetasve angleze që janë në Europë dhe shtetasve evropian që janë në. Po, si pjesë e Brexit. Kështu që një pjesë e madhe tyre madje kanë një bie që të kenë shtetësi të, nuk e di të, basi farkohen, nuk e di të, dyfish, trefish, sepse janë shtetas shqiptar, pra kanë origjinë shqiptare, janë bërë në shtetas grek, pra kanë marrë pasaportën greke. Ose në një vend tjetër të Bashkimit. Ose një tjetër dhe pastaj kanë ardhur në Mbretërinë e Bashkuar, në të cilën pra qëndrojnë ose mund përfitojnë përsëri në shtetësi ose kujtë mund të qëndrojnë siç janë pa në shtetësi. Por kjo prapë përsëri nuk ka lidhje, pra unë dua të theksoj aty që
jemi në një situatë ku shqiptarët kemi pra të bëjmë me drejtat e njeriu. Shqiptarët nuk mund të dehumanizohen, demonizohen si kriminel. Pra nuk jemi, na kanë kthyer në zezakët e Europës ose na kanë kthyer në ebrejt e dikurshëm, pra që shkaku i çdo të keqe është Shqipëria. Janë shqiptarët. Ky është problemi madhor dhe qoftë reagimi i qeverisë shqiptare, qoftë reagimi një pjesë të madhe të shoqërisë civile, nuk e shikojnë në këtë, por e shikojnë që jemi migrant ekonomik dhe nuk janë kriminalë ata që shkojnë. Pra, ajo që thatë ju, që nuk ka rëndësi, është 1% e shqiptarëve që janë në burgje, janë 2%, janë 5%, apo janë 0.1%. Nuk mund të t'i vësh etiketë një popullsie që është kriminale. E qartë, zotë Fico, ne kemi një kronik të shkurtër për ta ndjekur. Flet një kostisht dhe primar veshit dhe finaj që dy qeverit britanikja dhe franceze janë duke përfunduar në lidhje me çështjen e migrantëve. Ndjekim dhe rikthehemi. Protesta e shqiptarëve në Londër nxiti reagimin e qeverisë britanike, e cila në bashkëpunim me Francën kanë nënshkruar këtë të hënë një marrëveshje me vlerë 72.2 milion euro që do të ndalojë emigrantët e paligjshëm që kalojnë në kanalin anglez. Protest kundër poshtërimit të shqiptarëve. Me këtë thirrje, komuniteti shqiptar organizoi të shtunën grumbullimin në Westminster Bridge pranë parlamentit në Londër. Tubuesit dënojnë retorikën në kufit e racizmit nga ana e sekretares së brendshme britanike, Suella Braverman, e cila pohoi përpara ligjvënësve vetëm shqiptarët e mbërritur me gomone e 11 nacionalitetet e tjera të rreth 40.000 personave që kanë zbarkuar këtë vit në brigjet angleze. Deklaratat e sekretares Braverman konsiderohen poshtëruese për komunitetin shqiptar, jo vetëm në Angli, por edhe në përbot. Mesazhi që shqiptarët duan të përcjellin me protestën e tyre në Londër është se nuk janë kriminal, por taksapagues të rregullt dhe kontribues në shoqërinë britanike. Përgjatë vitit 2022, numri i migrantëve drejt Britanisë së Madhe është 10 fish më i lartë se ai i vitit 2020. Raporti i fundit i kryer nga Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët dhe kryqi i kruq britanik tregon se Shqipëria është kombësi e katërt azil kërkuese në Britani, renditur pas Iranit, Irakut dhe Eritreas, duke ja kaluar shteteve si Siria, Afganistani dhe Sudani. Numri i lartë i azil kërkuesve i vë kombësit e mësipërme për para rrezikut për shfrytëzim seksual, kriminalitet apo punë të detyruar, shkruhet në raport. Burimet zyrtare pohuan se nga data 1 qershor deri në 12 qershor, 2862 emigrantë kaluan përmes kanalit në Britani. Gjithsej, 1075 nga ata që kaluan ishin nga Shqipëria, një vend që raportet thonë se nuk është zonë lufte, u saktësua në një dokument nga Shërbimi Informativ Sekret i Britanisë. Në vitin 2021, 28.520 persona kërkuan azil në Britani. Mirë, jemi këtu në studio, kemi ndjekur Lidion edhe një material në lidhje me çështjen e emigrantëve shqiptar në Angli, protestën e zhvilluar për edhe një marrëveshje midis qeverisë britanike dhe asaj në Francë në lidhje me mënyrën se si do të trajtohet çështja e emigracionit. Jemi në studio me zotin Fatos Fico, aktivist i shoqërisë civile që jeton midis Anglisë dhe Shqipërisë e po i përjeton edhe shtetas britanik. Po i jeton edhe nga afër në fakt të gjitha situatat e vështira që po kalojnë sot emigrantët. Po, është vërtet, vëllën, që përse do të shikojmë nga ana britanike, një nga probleme, në të ashtë më përpare që Britania është shtetis drejtës, pra një nga ato që ka kryuar probleme në Britani, ishte që shteti në Britani pati shumë probleme, dhe më thënë, pati shumë probleme në basë Covidit. Gati u pezullua, dhe më thënë, mardhënjet me shtetin u bën shumë vështira. U zgjat shumë periuda për të komunikuar me shtetin, madje u vështisua shumë shërbimi shëndetësor. Shërbimi shëndetësor është nga pjesët më të prekshme, më sensitive për shoqërinë britanike, sepse është falas, edhe një pjesë e madhe dhe pjesa më e madhe e popullsisë, një pjesë e madhe e popullsisë varet nga ky shërbim shëndetësor falas. Edhe, dhe më thënë, shërbimi shëndetësor për të marrë një shërbim mund të shkonte me vite, mund të shkoj me vite, pra edhe tani, në qofë se bërë një kërkesë për kujtim për të bërë një operacion ose për të bërë një ndërryre, mund dojë dhe një vit, mund dojë dhe dy vjetë për të bërë një ndërryre në shërbimi shëndetësor britanik. Ose në qofë edhe një takim me mjekun, pra të takosh mjekun tënë të familjes të quajmë që kemi Shqipëri, mund dojë me muaj, pra për të takuar mjekun. Kuptoj që kjo nuk është e pranueshme. Pra,
shteti britanik u vënë në një u gjën në një vështirësi të madhe mbas pandemisë. Kuptohet, nuk kanë qenë vetëm shkaqe të pandemisë. Po, a janë emigrantët shqiptarë që e krijuan? Jo, nuk e krijuan, jo, po doja thoya këtë që në të gjitha versionet për llogaritë që nuk janë më shumë se 200.000 shqiptarë. Jo, doja thoya këtë që e lidhur me këtë është dhe trajtimi i emigrantëve, pra për të marrë statusin emigrant, për të marrë statusin si azilant, pra sepse pothuajse të gjithë emigrantët që shkojnë në Angli, pra ato që kalojnë detin me gomone, kërkojnë status si azilant. Dhe më përpara ka qenë një periudhë relativisht e shkurtër, pra në momentin që bëhet kërkesën, pra edhe në momentin që të vinte përgjigja, refuzim ose pranim. Tani koha që nga koha kur bëhet aplikimi, pra kur bën kërkesën për azilant, deri në momentin që merr përgjigjen mund të shkojë një vit e gjysmë. Ndërkohë që presupozohet që gjatë kësaj kohe qeveria britanike duhet mbulojë gjitha shpenzimet e këtyre personave, pra aty azilantëve. Strehimin, ushqimin, dhe këto janë kosto jo dogla. Pra ato llogarisin që shkon në rreth 8 miliard pound në vit, pagesa që bëhet për azilantët, për të cilët pra nuk ju është pranuar, për të cilët nuk ju është shqyrtuar kërkesa, sepse në momentin që kërkesa shqyrtohet, ose je i detyruar të largohesh, ose ke drejtën fillosh punë. Dhe shteti nuk është shqiptarët numrin më të madh të azil kërkuesve për gjatë viteve të fundit në Angli? Jo, shqiptarët nuk zënë numrin. Po, sikomsi po, zënë numrin më të madh. Domethënë, nuk e di, më thën në valin e fundit zënë numrin më të madh. Domethënë në 40.000 persona që kanë kaluar detin me gomone, 12.000 janë shqiptarë. Që janë në vend parë dhe krasuar në vende të tjera të edhe vende që janë në konflikt aktualisht. A ka të dhëna që nga këto që kanë kaluar në 12.000 ka individ me precedent penal që sot kanë shkuar në organet e drejtësisë? Kjo është e vështirë, sepse personat që kalojnë detin me gomone janë persona ilegal deri në momentin që ato kalojnë shqyrtimin, sepse ato nuk kanë dokumentat i hedhin, telefonat i hedhin, pra janë persona që... Po njësësi, janë në kontrol, në survejim, nësa ato kryejnë veprat të tjera penale. Jo, që mund të kenë marrë indicje për shembull dhe ti etiketojnë të tillë. Sa kohë nuk ka? Jo, nuk besoj, nuk ka lidhje. Problemi është që shqiptarët po i veshin me aktivitet kriminal, pikërisht që pastaj nëpërmjet shqiptarëve këtë etiketim si kriminal të kalojnë të gjithë emigrantët. Krijua përshtypja, madje një moment ishte krijua përshtypja sikur trafikantët, ata që bënin trafikun për të kaluar kanalin, ishin shqiptarë. Në të vërtet janë bandat, janë kurd, si thuhet nga mediat, janë bandat kurde të cilat kontrollojnë trafikun dhe shqiptarët janë ndërmjetës. Pra, mjafton që problemit të trajtohet aty në vendin ku nisen dhe s'ka në qofse. Basën vërtet, në linë e marrëveshjes midis dy vendeve, Mbretërisë Bashkuare dhe Unë jam thash, unë nuk dua të merrem me këtë, pra kush janë problemet, pse ndodhin, si ndodhin, kush janë shkaqet, kush janë fajtorët. Për mua e rëndësishme në këtë moment është që shqiptarët po dehumanizohen. Po dehumanizohen dhe siç e themi ne, më mirë syri se sanami. Pra shumë do të jetë shumë e vështirë për shqiptarët në Mbretërinë e Bashkuar, do të jetë shumë e vështirë për shqiptarët në Europë, do të jetë shumë e vështirë për shqiptarët ku do në botë, sepse mediat britanike janë media të ndjekura. Pra një artikull në mediat britanike ose përgjithsisht mediat britanike pasqyrohen në të gjithë mediat botërore. Pra për gjithë shqiptarët kudo në botë do t'u ngelet ky etiketim nga mbrapa si kriminal. Pavarësisht janë 1%, janë 0.1%, janë 0.01% apo janë 10%, po nuk mund të etiketohet një popullsi si kriminal. Si mund të zgjidhet kjo situatë? Nuk e di se si. Në bazë të nevojitet shumë punë. Nuk e di se si mund të zgjidhet kjo situatë, po sigurisht pra reagimi jon si shoqëri. Dhe unë këtë do të thuaj që këtu shoqëria civile, dhe unë prandaj thash që jam nga shoqëria civile. Këtu shoqëria civile duhet luajë një rol shumë më të madh në Shqipëri, sepse është ajo që bën përfaqësimin e kombit, përfaqësimin e realitetit. Pra nuk e bën qeveria. Këtu shoqëria civile në Shqipëri është e shkatruar. Kryeministri tha, "Mgjeni varrin ku është varri i shoqërisë civile, ti çon një lule." Pjesa tjetër thotë që shoqëria civile është e Sorosit, një pjesë tjetër thotë që shoqëria civile e Kulion.
kontrollohet nga kastat, nga elitat liberale, nga ato që janë, ku diun, sulmohen të gjitha. Që janë ardhur, njerëzit ardhur, apo me radhë, se janë paguar. Po shoqëria civile është ajo pikërisht gjithë shoqëria jonë, pra, që nuk është e, nuk paguhet nga pushteti dhe nuk kërkon të marrë pushtet. Por pikërisht pra kërkon të bëj më të mirë, kërkon të bëj një gjë më shumë, kërkon të bëj një më të mirë dhe pikërisht pra të A nuk duhet ta presim së pari në nivel institucional, qofshin ministrit, ministria e jashtme, me një notë proteste, kryeministri bëri një deklaratë për përtej kësaj, ambasada shqiptare në Angli, ambasadat e tjera në vende ku ka emigrant, pra, do më thënë ambasadat shqiptare në vendet e tjera ku ka emigrant, një numër të konsiderueshëm që nuk trajtohen si të tillë. Pra, mund të ketë një lëvizje edhe në nivel institucional në Shqipëri, qeveritar, diplomatik në vendet e tjera. Po pikërisht pra këtë dua të thoj që nuk mjafton ndërhyrja e shtetit. Ndërhyrja e shtetit është ndërhyrje politike në farmacë. Pra quhet edhe Alistair Campbell që domethënë sepse nuk është në pushtet në Britani, por janë kundër vend sepse quajnë si pjesë të Labour, quajnë si pjesë një parti politike. Pra në rastin e do të kishim një deklaratë, një kundërpërgjigje nga Tony Blair. Pra duhet të shoqëria civile që pra duhet të pra në rastin do të kishim një Kudion, do të kishim një shkrimtar, por jo vetëm një shkrimtar, disa shkrimtar, në rrasë se do të kishim disa shkencëtar, në rrasë se do të kishim disa artist, në rrasë se do të kishim pra njerëz të shoqata, organizatat, të... ne kemi qënë, do më tonë Shqipëria ka pasur kryesimin e OSBE-s, pra që merët me drejtët e njeriu, pra duhet të jenë organizatet drejtave të njeriu, duhet të jenë shqiptarët vetë pra që të reagojnë, jo vetëm qeveria, sepse reagimi i qeverisë është politikë, dhe qeveria në radhë parë ka hapë në projë vetën e vetë, pastaj mbron qytetarët, kurse ajo që mbron qytetarët më shumë, besoj unë, është shoqëria civile. Pra, po shoqëria civile jo në sensin e një OJF-e, jo në sensin e një shoqëria civile në Shqipëri. Po shoqëria civile jo vetëm në Shqipëri, pra në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera dhe edhe besoj që përsëri pra kjo është një pjesë e problemit, që edhe në vendet e tjera reagimi i shoqërisë civile nga vendet e tjera është shumë i ulët, por të mos thonë që ekziston fare. Pra është e papranueshme që nga shoqëria britanike mos dalin në mbrojtje të shqiptarëve. Pra kuptohet që ka shumë qytetar, ka personazhe, ka figura që mbrojnë, por numri i tyre është minimal. Nga vendet e tjera është minimal. Nga organizatat, themi, të Kombeteve të Bashkuara ose organizata të tjera që merret me drejtat e njeriut, reagimi është minimal. Nuk mund të jetë ky reagim pra që të demonizohet një popullsi dhe reagimi të mungoj. Këtë nuk e bën shteti, nuk e bën vetëm qeveria, sepse qeveria është në një farë mënyrë pra është ka rolin e saj politik dhe do ta akuzojnë siç është ashtu më tepër në rastin e qeverisë shqiptare, shumë e lehtë pra t'ia hedhin fajin e saj për të qëndrosur. Por këtu nuk është puna kështu. Është tjetër gjë, të ketë kushtuar se shqiptarët po largohen për shkak se nuk gjejnë kushtet e duhura të jetesës, por nga ana tjetër është e para i takon qeverisë të mbaj reagimet edhe qëndrimet në momentin që qytetarët e saj, kudo qofshin në një vend të botës, t'ia etiketojnë si kriminal. Pikërisht pra, ky është rolli. Vetëm gjykata që ta jep të bën të fajshëm për një vepër të caktuar penale. Pikërisht pra, kjo është gjëja që është gjykata që të vendos që je kriminal apo jo. Dhe këtë gjë nuk kanë parë ta bëjë as qeveria shqiptare, ta bëjnë as ato zëra që kanë folur mbrojtës shqiptare, nuk e kanë bërë. Domethënë më shumë janë marrë me atë që janë emigrant ekonomik, nuk janë kriminal, kanë ikur për arsye të forta, domethënë kemi gra, kemi fëmijë, kemi persona që kanë ikur nga gjakmarrja, kemi slavërinë moderne. Kemi arsye nga më shumë. A do ta frenojmë këtë qëndrime përpjekjen e shqiptarëve, përpjekjet e shqiptarëve për t'u larguar sërish në Britani? Besoj që po, besoj që po, sepse... Base dhe i është qëllimi. Jo, nuk është thjesht rritje çmimi, është qëllima. Qëllimi autoriteteve britanike. Për ndaluar fluksin e emigrantëve. Po, besoj që qëllimi i tyre është të krijojë një klimë. Krijojë një klimë të egër, por për emigrantët. Si që përmëndet ju më parë, për shqiptarët do tjetë shumë e vështirë pra që të ndikojnë politikë, për një shqiptarë do tjetë po thuaj se pa mundur që të zgjidhet deputet, jo, por zgjidhet e qoftet në këshillat e qyteteve. Shqiptarët, atat që jetojnë dhe punojnë dhe kanë shtetësim britanike, janë mjaftueshëm të cilët mund zgjidhin në të ardhme një antar këshilli apo me mira i deputetë, sepse edhe kryeministri është me origjinë të lartë indiane.
Ndoshta kjo mund të jetë një nga arsyet që shqiptarët demonizohen, sepse shqiptarët janë akoma një numër i vogël, janë ende një numër i vogël, pra shqiptarët nuk mund të ndikojnë në zgjedhjet e deputetëve, nuk mund të ndikojnë në përqindjet që marrin partitë apo forcat të ndryshme politike në Angli, dhe kjo i bën një target shumë të lehtë, pra që ato do të mendoheshin, do të mendoheshin mirë nëse do të çlirnonin një target ose një target tjetër, pra që ajo që më bëri përshtypje është në vitin 2016-2017, ne kemi pasur përsëri shumë zbarkime nga shqiptarët, pra ka pasur me mira shqiptar, më pak se sa tani, po përsëri kanë qenë me mira. Atëherë Shqipëria etiketohet si një vend musliman, pra quhet që vin nga një vend musliman ku 70% e popullsisë është musliman. Tani ky argument nuk ekziston më. Pra ne jemi shqiptar, nuk jemi as musliman, as e tjetër. Dhe kjo është pikërisht besoj që është pjesë e problemit. Sepse po të na etiketonin si musliman, do të kishte një kundërshtim shumë të madh nga komuniteti musliman. Pra që do ta bënte të vështirë për Shqipërinë. Kurse pikërisht pra kjo tregon se sa të pambrojtur jemi, kjo tregon se sa deficite kemi në shoqërinë civile, në gjithë strukturën tonë shoqërore, pra që të arrim të mbrohemi dhe arrim të dhe të përballojmë situata të tilla. Komunitete të tjera ja dalin me sukses, qoftë për të mbrojtur, qoftë për të kërkuar drejtat e tyre. Faleminderit që ishit me ne në studio.